Ajo është një emër mjaft i përfolur në mediat shqiptare. Sa herë bëhet fjalë për të, portalet nuk ndalojnë se shkruari, po flasin për Olta Gixharin. Emri i saj u bë mjaft i lakuar ku mori pjesë në spektaklin e shtëpisë më të famshme nr. 2. Ndërsa sot, aktorja Olta Gixhari është bërë nën për herë të dytë. Ka qenë vetë ajo që ka bërë publik lajmin e bukur duke postuar foto nga spitali me dy djemtë e saj. Aktorja nuk e ka treguar emrin e të birit ende, por ka treguar vetëm datën e ditë të lindjes. Një detaj tjetër interesant është në foton e publikuar, shikojmë Oltën me dy djemtë e tij dhe djali i madh imbulon me duar fytyrën e djalit të saj të vogël.